Mos funksionimi i kanalizimeve ishte shkaku që në Koreshë të dendura rrugët e qytetit të Vlorës të dëmbusheshin nga uji. Kjo qasje pritet të ndryshojë teksa garancia është dhënë nga drejtori i shërbimeve publike pranë bashkisë Vlorë, Hertel Sheu. Ai sqaron për media se në bashkëpunim me bordin e kullimit janë marrë masa për pastrimin e kanaleve, gjë që s'ndoste prej vitesh, sa kaq po punohet edhe për mirëmbajtjen e hidrovorit. Ndër të tjera e pohon se nuk kanë munguar investimet për zvendësimin e tubacioneve të vjetëruara. Kjo është një histori e vjetër, historia e përmbytjeve, si rezultat intensitetit të rreshjeve të mëdha, kryerjet kanalizimesh që funksionon sot e theksoj për ujrat e bardha. Është rrjeti i cili e kemi trashëguar në këto 20 vite pa në një investim të veçantë. Ne hartojmë grafikët, fillojmë me pastrimin e kolektorve kryesor, kanalet e mëdha, kanalet e hapur, të cilat shkojnë në drejtim të hidrovorit qytetit. Një numër i madh lagjësh në qytetin bregdetar të Vlorës pushtohet nga uji si pasojë e mos funksionimit për shkak të amortizimit të kanaleve kulluese.